që nga data 1 mars, rreth 450 persona kanë ndëruar pranë drejtërisë së transportit rrugor Shkodër pronësinë e mjetit, një vendim i cili hyri në fuqi rreth 3 muaj më parë. Për herë të parë për shkodranët, duke zgjedhur të ketë një dalje publike, këto rezultate i zbardhi drejtoresha Egla Mirashi. Procedura e ndërimit të pronësisë së mjeteve tashmë ofrohet edhe transporteleve tona, ku shitësi dhe blerësi paraqiten me dokumentacionin e nevojshëm. Dhe kjo procedurë transporteleve tona ka një tarif prej vetëm 1400 lekësh. Disa shërbime të tjera kanë kaluar online me styre dhe pajisja me targa të veçanta apo ato suvenire. Po ashtu nga data 1 qershor nisin aplikimet online edhe për pajisjen me certifikat për transportin rrugor ndërkombëtar për mallra, për të tretët dhe me qera. Aplikimet online për certifikatën e transportit ndërkombëtar të udhëtarëve të rastit, ku përfitojnë mbi 169 subjekte, ka një afat 5 vjeçar. Aplikimet online për targat e veçanta, ku aplikuesi mund të zgjidhë targën e dëshiruar nga seria prodhuar nga Drejtoria Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor, gjithashtu për targat e provës. Së fundmi kemi edhe targat suvenir, ku aplikuesi mund të zgjedhë targën e dëshiruar sipas tekstit, formës apo ngjyrës, dhe kjo procedurë ka një tarif prej 1500 lekësh. Nga 1 qershori do të fillojnë aplikimet online edhe për pajisjen me certifikat për transportin rrugor ndërkombëtar të mallrave për të tretë dhe me qera, si dhe për certifikatet e transportit multilateral për vendet anëtare të ECMT-s, me të cilat do të letësohen rreth 765 subjekte, 3215 mjete, si dhe do të reduktohen shërbimet nga 9625 në rreth 3215 shërbime. Në muajnë kuri kjo drejtori do të kalojë në ambjentet e reja, kjo edhe në kuadër të përmirësimit të infrastrukturës, thonë drejtuesit e këti institucioni.